Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me gazetarin Artur Nura, njëkohësisht edhe botues i përqasja.com, si dhe me kryetarin e PAD-s, zotin Eduard Abazi. Mirëserat në emisionin Këndvështrim. Faleminderit për ftesën. Do ta nisim me aktualitetin e javës, pikërisht protestën e opozitës. A realizoi qëllimin e saj sipas jush, zoti Nura, apo jo? Po, domethënë për ta përkufizuar thjeshtësisht është çik e komplikuar sepse brenda një periudhe të shkurtër kohore duhet të analizuar retrospektiva e tashme dhe perspektiva. Protesta u organizua për të matur forcat politike në raport me elektoratin dhe sigurisht është një test për figura të rëndësishme politikës, siç është kryetari i ri i Partisë Demokratike, të cilit i duhet të kontrollojë në mënyra optimale Partinë Demokratike, në cilën nuk ka qenë themelus, në cilën nuk ka historinë aq të gjatë sa e ka Partia Demokratike, dhe është zgjedhur, pa i hyrë analizës si qysh edhe tek, është kryetari i Partisë Demokratike. Ndërkohë që është gjithmonë i hiezuar, nëse mund të përdorim këtë term, nga lideri historik i kësaj partie, i cili përveç faktit që ka qenë pjesë e pushtetit, përveç faktit që është themelus nga themelues të kësaj partie, përveç faktit që e ka ndërtuar këtë parti me duart e veta, është terminologjia popullore, me sa duket ka gjëra me të cilat nuk koordinohet me kryetarin e ri, apo nuk i përkojnë telat e interesave politike me kryetarin e ri. Kështu që në këtë plan, protesta besoj që e realizoi vetveten për figurën që i nevojitet kryetarit të ri të Partisë Demokratike. Nuk pati ndërhyrje në miting të zotit Berisha, prite, u diskutua, u aludua që do flas, u tha që minutat e fundit vendos që nuk do flas, u që në këtë pikpamje zotit Basha e realizoi. Sigurisht, unë besoj që ka dhënë goditin e dur dhe ke shumita qeverise, cila ka një entuziazm her pasere të pashpjeguar, me sa duket ka një distancim nga realiteti që nuk është aq i bukur sa tregohet në konferencat e tyre të gjata të drejtë për drejta në disa televizione informative njëkohësisht, pra ka nevojë edhe ajo për t'u kthjelluar në raport me realitetin. Kështu që besoj nga kjo pikpamje e ka realizuar protesta. Shpresoj që të mbahet shënim edhe nga pushteti i sotëm, megjithëse ku ndoqja sot kryeministrin në konferencën e radhës për adresarin e ri dhe regjistrimin e emigrantëve shqiptar në adresarin e ri dhe mënyrat nuk janë të reja, nuk e di tash i ka marrë vesh zoti kryeministri, po janë praktika krejt njohura që duhet vetëm vullneti për t'i realizuar dhe në Shqipëri. Duhet komplimentuar që ka këtë vullnet dhe sigurisht pash entuziazmin e vjetër tek ai. Kur them e vjetër të para protestës, do të thënë në këtë sens është të mbiemri cilësor e vjetër. Dhe duhet para akoma në rast se ka mbajtur shënimet e duhura. Ka momente të cilat mund të kujtojmë të rreqen nga pozicionimi i politikës fiskale me profesionet e lira, qeveria u të roqë. Ka momentet të rreqjes kur i hoqi taksën biznesit vogël. Pra ka momentet të kthjellimit të kësaj shumite qeverisë e cila me energjin që t'i japin 1 milion vota, që ishin 1 milion shpulla për opozitën, po me sa duket nuk janë më të tilla, ajo është në pushtet dhe ka mundësin të verifikojnë në përmjet sondajëve që i bëjnë regullisht forcat politike serioze, si që është edhe Partia Socialiste, besoj dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe ka reflektuar në momentet caktuar. Nëse do jetë e përgjeshme, apo jo, për të mbajtur shënime ati vullnetit, jo të gjithë, ata që dëshironin të ishin aty, ishin në protest, sepse unë besoj që ka dhe shumë tjerë që donin të ishin në protest, por nuk e gjen vetë vetën tek opozita e sotme, cila s'ka vetëm 2 vjet sa që është larguar nga pushteti. Pra është bashkëpërgjegjëse për këtë realitet të vështirë ekonomik, politik edhe sociokulturor. Kështu që në këtë pikpamje unë besoj që protestat janë gjithmonë të shëndetshme, edhe kjo në këtë drejtim, në këtë analizë ishte e shëndetshme. Do t'ja bazi? Këndvështrimi juaj? Pyetja është drejt për drejtë se nëse i arriti qëllimit ose e realizoi qëllimin që kishte. Do të thosh ajo pati një impakt tek masat e gjithë qytetarëve shqiptar, të cilët patën ndjesinë që do bëhen pjesë e kësaj proteste, por për të analizuar se sa e arriti qëllimit, duhet të dëgjoni më përpara të artikuluar se kush ishte misioni kësaj proteste, për arsye se muajin përpara u artikuluan disa
mendime të ndryshme nga segmente të ndryshme të Partisë Demokratike që ndërmorën të mision, aq më tepër në momentin e fundit u përcaktuan në disa specifikime që do të jetë protestë e rrëzimit të qeverisë, do të jetë protesta e fundit të kësaj majorance, do të jetë protesta për të kaluar në zgjedhje etj. Domethënë ca artikulime shumë të shkurtra që nuk mund të arriheshin përmes një proteste. Vlerën që ka kjo protestë natyrisht do të zgjoj tek çdo qytetar shqiptar ndjesinë që për të protestuar kur ka probleme, a ka probleme në Shqipëri natyrisht që ka plot probleme, a janë në momentin e dur dhe adresojnë gjërat këtu vlen për dopar, sepse gjithmonë jo politikanët shqiptarë kanë gjetur ato pikë, ato nerv se ku duhet të ngacmojnë për të realizuar diçka nga misioni që ka nevojë qytetaria shqiptare, ka plot probleme natyrisht. I bëri mirë ashtu siç tha zoti Nura edhe pjesës së majorancës, qoftë PS-s dhe LSI-s, për të kthyer një kokën mbrapa dhe për të parë ajo ndjesia që ka ardhur për te 23 qershorit, a po justifikohet në mënyrë apo ka edhe gjëra që duhet bën këmbana alarmit. Kjo ishte një mesazh i mirë për ta. Ndërsa për pjesën e opozitës unë do të thosha, ajo duhet ta niste me një platformë përpara, duhet të merrte masa përgatitore, duhet të bëjë gjithë përfshirëse edhe për pjesën tjetër, jo të pakënaqurit, por edhe pjesë të tjera që kanë ndjesi tek dhe një impakt në një masë. Përsa që në nivel optimal i arriti, nuk mund të pretendosh 2 vjetë sa që i kanë lënë pushtetin. Nuk e gjykoj, pjesëmarrja ishte goxha dinamike. Ju lutem, motivi qytetarëve shqiptarë për të marrë pjesë janë, ju thash në fillim, janë të plota motivet. Problemi që sa u artikulua pjesërisht që platforma e kësaj vizioni të saj është kjo, masat përgatitore janë të tilla, përmes masivizimit ose gjërat që do artikuloheshin do të përcaktoheshin drejt, do të jepë ky impakt dhe mbas asaj do të merreshin këto masa të tjera për të thënë atë që mungon dhe koordinimi sipas do të vazhdojë një plotësim, një plotësim i masave para përgatitore, masa e mënyrës e zhvillimit të protestës dhe pas protestës, sepse ne po ta shikojmë me imtësi do të thosha që patën gjëra që dolën edhe për te skenarit, patën gjëra që dolën jashtë kontrollit. Do thoni ju ose edhe teleshikuesit që edhe momente emocionale ndikojnë në raste të tilla, por menaxhimi për sa kohë ishin marr masat përgatitore, ishte ndjesia dhe mundësia që të bëjë një model i një proteste të tillë që të jepë tamam ai mesazh i plot për të mos i dhënë shkak qoftë edhe qytetarëve që ishin spektator, duke parë në analizë. Ne referohemi një shoqërie në zhvillim. Unë sigurisht mirë kuptoj deklaratat e Bashkimit Evropian dhe të ambasadës amerikane kundrejt dhunës. Dhuna nuk duhet pranuar teorikisht në asnjë moment. Sigurisht ata bëjnë analizën edhe për protestat të tjera që priten në vazhdim. Është e qartë strategjia e opozitës për rrëzim të kësaj qeverie. Nuk besoj se janë të qartë do të realizojnë me zgjedhjet parakoshme apo në zgjedhjet e parashikuara sipas ligjit, por ata manipulojnë në thonjza mendimin qytetar për ta motivuar që të vinë. Ata kanë ditur shumë mirë se nuk do bjerë qeveria me datë 8 dhjetor, që është një datë historike, nuk duhet harruar kur flasim për protestën, se dhe jo rastësisht u zgjodh data 8 dhjetor dhe në fakt unë besoj se relacioni me datën 8 dhjetor është i ngjashëm si i partisë së sotme socialiste, kur them së sotme në analizë sjell në vëmendje të gjithë atyre që na ndjekin, që ata që janë ekzekutiv sot, ata që dominojnë Partinë Socialiste janë moshë re. Pra nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me regjimin e shkuar, përveç se lidhjeve po themi familjes apo familjes politike apo biologjike, por në demokraci këto nuk kanë, nuk marrin penalitete, sepse përgjegjësitë dhe detyrimet janë individuale. Pastaj edhe opozita e sotme, ajo që qeverisi për 8 vjet, mjafton të gjithë ata që po na ndjekin të kthejnë vëmendjen pas në 8 vjetët e shkuar. Çfarë ka bërë kjo opozitë e sotme kundrejt kësaj date historike? Nuk ka bërë asgjë, pra, përdori një datë historike për ta manipuluar në thonjza në interes elektoral, në interes politik, në interesin e arritjes së pushtetit. Kjo është normale. Kështu që në të gjitha këto drejtime, për shembull, një element tjetër rëndësishëm që mund diskutohet është bunkeri, djegja e bunkerit. Po, dhuna e dalsh aty fatikisht. Po, dhuna e përdor. Tash, pa dhunë nuk do kishte rënë as sistemi. Ne do ishim në, se duhet respektu ligje. Ne do ishim në sistem diktatorial sot. Ligji nuk duhet shkelur. Sigurisht nuk ka ekuacione perfekte për këtë gjëra. Ka tekalime të dhunës, u doq një bunker që simbolizon
Ishte bërë në, do më thënë, nuk është se u godit pushteti. A ishte justifikueshme sipas jush? Simboli u godit. Jo, do më thënë, mua nuk më shqetëson se kur kujtoj këta që e motivojnë sot si urrejtje ndaj regjimit diktatorial, goditjen e një bunkeri, më duket çik artificiale. Sepse unë kujtoj këta që e goditën sot, para 2 vjetësh në Mosgaboj, ishin në një bunker tjetër. Ishin me lule, prenshi rita, mbajtën fjalime, treguan një lloj krau tjetër të interpretimit politik të simbolit bunker. Morën murin e Berlinit, e sollën në qendër të Tiranës, në pikën kulmore të bllokut, aty kur dikur ishin mitraloza që ruanin ish udhëqen, nomenklaturën e diktaturës, kështu që kjo është si ta shofsh. Pra loja është loj politike, si çdo parti, zoti Abazi e di mirë se drejton një parti dhe një parti themeloj për të marrë pushtetin, dhe normal, është krejt normal, ka disa limite. Është e mira që të menaxhohen. Për dorimin e dhunës, unë gjykoj që edhe nga pushteti mund të shikohet me elasticitet procedimi penal i personave për cilët tashmë sigurisht vendos gjykata në fund, është ajo që përderisa ka filluar procedim penal, po unë sugjeroj elasticitet si individi lirë i këtij vendi në të gjitha palët. Dhe sigurisht, thash në fillim e përkujtoj e rifeksoj dhe tash i duhet reflektim nga shumica qeverise. Me entuziazm nuk arrijet asgjë. Mendja dhe zemra duhet shkojnë bashkë. Në rast se zemra shkon përpara mendjes, bën gabime. Por edhe mendja duhet të ruaj zemrën, pra duhet të ruajë një ekuilibër. Duhet reflektim nga shumica qeverise. Zoti Abazi, si parashikoni, do ketë zgjedhje parakoshme apo duhet presim deri në 2017-ën? Në gjykimin tim, për të shtuar diçka tek simbolikat që kujtuam ne, emocionalisht mund të kapemi me simbolikat për të arritur diçka. Por edhe për shkak të 25 vjetëve të kaluara, për të eksperiencës dhe pikurisë që kanë qytetarët, për të mos folur për politikanët, simbolikat janë jo vetëm një nxitje, por nuk duhet të jenë fundi i një misioni të nisur. Ndaj do të thosha që atë vetë për të gjykuar se sa simbolik ishte një bunker nga ata që ideuan apo edhe nga ata që e shkatruan. Janë gjëra që simbolikat janë emocionale, nuk duhet të mbetemi vetëm simbolika. Për të thënë pjesën që foli zoti Artur. Për pjesën që ne themi se si po përgatitet opozita për zgjedhjet e parakoshme, ose çmasa merr, ose çfarë bën opozita nga ana e vet majoranca për të realizuar atë mision që mori me 1 milion vota. A është e gatshme opozita nëse ka zgjedhjet e parakoshme? Unë gjykoj që nuk është e gatshme. Sepse kanë thënë edhe në një mision dikur, është si puna e saj pas një nokauti që pson në një round të ndryshëm, të duhet një kohë për të rimarrë veten, për të reflektuar, madje edhe për të parë ku jemi. Mundësitë reale për t'u hedhur përsëri. Edhe kjo punë kështu ka ndodhur me opozitën. Do thotë që do kohën e vet, qoftë edhe lideri i ri që tashmë quhet ende i ri, për t'u maturuar tek pjesa që vet, unë kam bërë edhe apel edhe për pjesë të tjera të politikës që duhet ta njohin jo vetëm de jure, por edhe de facto liderin e opozitës, pra të Partisë Demokratike, sepse edhe mbase ka nevojë që mos mbetet nën hije gjithmonë të Sali Berishës, se çdo lider i bën mirë kur është i opozitës. Shqipërisë, aq më tepër, edhe opozitës e shëndosh, sepse ka përballë një lider që ka një vizion, që ka një mundësi, ka një mbështetje dhe është një ardhmë dhe një mundësi për të marrë pushtetin. Ndaj them në kushte të tilla, për të artikulimeve që bën opozita, ende është e papërgatitur. Edhe do thosha në këndvështrimin tim që nëse do të jenë gjëra brenda sistemit janë shumë vështirë të lëvizin. Po erdhën prurje ose gjëra nga jashtë sistemit janë më të kapshme për pjesën e qytetarëve shqiptar. Edhe besimi është me një impakt më të madh në atë moment që pritet për një kohë të shkurtër, siç po themi që për 2 vjet nuk mund të pritet në një gjë e madhe qoftë nga opozita. Andaj them që duke parafruar edhe kapacitete, do t'i krijojë një mundësi dhe një imazh plotësues opozitës që të përgatitet për të ardhur. Unë gjykoj që nuk do kemi zgjedhje parakoshme, pra do të rrjedh mandati plot deri në vitin 2017 për arsye të masave që ka marrë qoftë edhe legislativi përmes disa reformave që po i miratojnë me shumë javashlëk, pra me shumë ngadalësi, se mbaj mend ke zoti Nura kemi qenë në studio ditën që është miratuar ligji për dekriminalizimin e parlamentit që për mua ishte një qoftë një artikulim i gabuar kur vetë ata e pranonin që jemi të kriminalizuar dhe po biem dakord që do të dekriminalizohemi. Dhe ka kaluar një vit dhe ende jemi të pamiratuar ato reforma, ato masa për reformën e drejtësisë dhe të gjitha tjera. Pra, në kushtet të tila, kur ndodhë që politika shqiptare
për shkak të praktikave që kanë ndodhur deri tash në Shqipëri. Po i heq zvar gjërat për t'i çuar në limitet e kohore për te atyre madje, unë të thoshe që nuk ka gjasa për zgjidhje të parakohshme sepse duhet të miratohen edhe një sër reformash. Madje alarmante është të reformohet sistemi zgjedhor. Pikërisht aty do të dalë. Për të ndjesisë së shqiptarëve. Është pjesë që ju prek më shumë ju partive të vogla, po diskutohet shumë edhe për sistemin prim. Ju falenderoj, pra duhet prekur në tërësi sistemi zgjedhor, sistemi zgjedhor. Prim është një nga ato artikulimet që kanë ardhur nga kryeministri apo edhe nga një segment për te ti, duke marrë disa modele që janë në disa shtete. Por ne harojmë që ne marrim modele nga ato shtete të cilët kanë një demokraci të konsoliduar. Aty nuk ka shans që një politikan për folet për një korrupsion ose për një shkili që ka bërë, të mos jap dorëheqjen ose të largohet nga postet publike. Këtu në Shqipëri ka ndodhur plot katra ura dhe njerëzit dhe vend që të largohen së paku të pasojnë moralin e tyre, ata ngjiten më fort pas pushtetit, madje edhe korruptojnë elemente të tjera dhe segmente të tjera shtetërore ose të pushtetit për të mbajtur, për të shpëtuar atij. Në kushte të tilla do thoshe që është e nevojshme patjetër që në Shqipëri duhet të bëhet një reformë zgjedhore e cila të prek elementët bazik që të bëhen një palë zgjedhje të pranueshme nga të gjitha palët, sepse duke menduar që vota është themeli i sistemit që jemi që kemi hyr ose promovojmë së paku re kemi 25 vjet në për të. Nëse nuk ka zgjedhje të lira, nëse nuk ka numrim të drejtë të votave, nëse nuk ka një lexim transparent të tyre, nëse nuk ka një transparencë në administrimin e zgjedhjeve, në financimin e tyre, nuk bëhen publike të gjitha gjërat, qoftë edhe figurat që kandidojnë. Mos themi ke sistemet se kush është më i mirë apo më i keq, është një këmbanë alarmi që Shqipëria edhe nga rekomandimet vërejtje të erëpasershme që ndodhin nga ndërkombëtarët, vëzhguesit e gjithë segmentet që vëzhgojnë zgjedhjet, monitorojnë, sponsorizojnë dhe bëjnë gjithçka atë dhe pranojnë thonë kjo është e keqja më e vogël që ne po pranojmë. Nuk duhet të mbetemi në këtë qirfull, të themi që do zgjidhim gjithmonë të keqen më të vogël, ku morali i shqiptarëve dhe i pjesës tjetër madje që edhe për shkak të hyrjeve, daljeve, hapjes që është bërë Shqipërisë, nuk duhet të mbetemi në ato nivele që do themi që ky është realiteti shqiptar, kjo është mundësia jonë, kur tashmë eksperiencat janë, rrugët janë të hapura, mundësia për të menaxhuar një zgjedhje me standarde është. Primi do të jetë i dëmshëm për mendimin tim, sepse ne edhe në kushte të tilla, majorancat stisen në Shqipëri, stisen. Aq më tepër ta bësh edhe me ligj, që qoftë edhe një vot më shumë të marrë një parti, ka një bonus me një numër deputetësh që i garanton një qeverisje pa e vrarë mendjen. Por thash përgjegjësia e politikanëve ton është e cunguar për shkak të proceseve zgjedhore të cunguara që kanë ndodhur në Shqipëri, në kushte të tilla ti besosh edhe një bonus të tillë është i dëmshëm edhe për atë majorancë që mendohet të marrë qeverisjen, aq më tepër në kurisë qytetare shqiptare që është. Ka dy elemente që do doja të shtoja. Tashmë partitë vogla janë të organizuara në një tavolinë të rrumbullakët, janë rreth 25 parti mos gaboj, po ka dy elemente të rëndësishëm në vëmendjen e publikut që mund të sillen në mënyrë specifike nga kjo tavolinë pune. Sugjeroj komisionet elektorale mos jenë më partiake, me njerëzit e partisë. Por sugjerojnë të jenë teknike, me inxhinierë, mësues, avokat, gazetar, pse jo, të jenë me një kontratë pune me shtetin për të realizuar këtë detyrë. Dhe të mos kenë drejtues politik nga pas që t'i kërkojnë jo të zbatojnë ligjin, po maliqin, interesin, element për të theksuar. Tashmë partitë e vogla i kanë kërkuar në kryetarit parlamentit, i kanë kërkuar presidentin e Republikës, kryeministrit, prezidentes së OSBE-s, apo dhe ambasadës amerikane, përsa jam unë informuar në investigimin tim, zoti Abazi ka kryer një takim me ambasadorin Lu, takim privat, por që sigurisht ka qenë takim pune, qoftë po do mund ta mohoj, unë e di mirë këtë. Ma thoni më shumë zoti Abazi. E di mirë këtë gjë. Kështu që është elementi rëndësishëm dhe një tjetër që ka të bëjë me demokracinë. Vota e gjithë se cili duhet respektuar si vota e gjithëve. Qofse unë personalisht përfaqësoj një grup interesit të pakizës, votoj partinë e zotit Abazit, bie fjalë Aleancën Demokratike, ajo votë duhet konvertuar në pushtet. Nuk mund të marrësh ti vullnetin tim politik qytetar ta kalosh në një pushtet tjetër, në një parti tjetër. Kjo është e pa drejt, kjo nuk është demokratike. Kështu që këto janë dy elemente që pa tjetër duhet i marrin konsiderat. Ata që e kanë pushtetin, pra shumica
po edhe opozita, e cila është pjesë e tavolinës, dhe do ishte mirë që këto kanë një shifër të konsiderueshme votash, cilat shkojnë në pushtet për tjerë, të konsiderojnë, të jenë pjesë e tavolinës punës për të bërë pjesë e amendimit të kodit elektoral, për të respektuar votën e çdo qytetari, po zoti Abazi. Duke falendëruar edhe kanalizimin e tretesës që bëri zoti Nura, natyrisht është me eksperiencë kaq të tillë që i kap i fokusohet ato problemet që janë mendjesi për qytetarët, edhe në respekt të audiencës tuaj natyrisht, po ju vëmë me dijeni, sepse ne kemi lëvizur ka kohë një grupim i mirë i partive të quajtura të vogla, për sa kohë një proces zgjedhor është i manipuluar, mbetet relative për të thënë se sa të vogla janë. Numri, për qenë i sinqert, në tavolinën e parë kanë qenë 32 parti politike ose jashtë parlamentare. Tek tavolina e dytë që u bë së pari organizuar me 31 tetor, e dyta u bë me 5 dhjetor, ishin përsëri rreth 28, nga të cilët 7-8 ishin nga që nuk kishin qenë në tavolinën e mëparshme dhe janë duke se tavola ka mbetë e hapur. Tavolina tashmë ka marrë statusin e tryezës. Jemi në formalizimit ose në fazën e deklarimit tashmë të emërtimit të tryezës. Kemi gjetur një vullnet të plotë të gjithë palëve për të prekur ato element që kanë ndjesinë për çdo qytetar shqiptar, aq më tepër edhe jo për drejtuesit e forcave politike, por për mbështetësit, dhe është me interes më gjerë paksa veç mbështetësve. Në radhë të parë është sistemi elektoral. Nuk është do të tilla, ne kemi bërë me dijen për të mos hyrë në teknikalitete, që zoti Nura si gazetar me nuhati dhe me eksperiencë pikasë çdo lëvizje. Ndoshta takimin me zotin Loçi që keni patur, qoftë edhe indicieve të tjera, për të qenë shumë i sinqert, bisedat konfidenciale mbeten konfidenciale. Iniciativat pas bisedave janë analiza e gazetarëve që bëjnë ata analistë që gjykojnë se nga se ka ardhur kjo ose ajo tjetra u mbetet. Besoj në qendër duhet të ketë qenë pikërisht reforma zgjedhore. Në qendër të bisedës që kanë patur natyrisht jo vetëm ato, por edhe me faktorë të tjerë ndërkombëtar, i kanë bërë prezencë dhe jo bërë me dije se tashmë i kanë ata informacioni se pjesë e qytetarëve shqiptar të cilët janë të përgjegjshëm, pra e njohin përgjegjësinë, marrin përgjegjësi dhe e transmetojnë, janë shumë. Madje janë shumë më shumë se sa ata të cilët kanë drejtuar Shqipërinë deri tashti, kanë pas rastin që të provohen, janë bërë manipulator dhe presin radhën që të riciklohen përsëri në pushtet. Madje për qenë sinqert, kam deklaruar që personat të cilët edhe ndërkombëtarët takohen salloneve, qoftë për bisedime, qoftë edhe për shkëmbime idesh dhe gjëra të tjera, janë shumë pak në raport me pjesën tjetër. Dhe kjo është tashmë, jo se them unë, është gjetje ime, por qytetarët shqiptarë din tashmë se e keqja i ka ardhur nga zgjedhja ajo e drejtë që kanë bërë ata në momentin që është dhënë rasti për të zgjedhur. Në kushte të tilla, unë ndihem shumë mirë realisht, sepse ishte një nisje jo vetëm e imja si iniciator, por gjeta vullnetin e të gjithë kryetarëve të partive të vogla që të mblidheshim në një tavolinë. Ishte një risi që për herë të parë, madje u artikulua aty pas 72 vjetësh, kishte ndodhur që në të njëjtën tavolinë të ulen i gjithë spektri politikës shqiptare dhe pa ndërmjetësinë e ndërkombëtarëve. Aty s'kishte drejtues të tjerë, thjesht ishin aktorët shqiptarë të politikës, dhanë opinionet e tyre, u fokusuam tek problemet kryesore që shqetësojnë Shqipërinë dhe kryesisht sistemin zgjedhor që ne jemi duke u marrë me të natyrisht dhe jemi në kohë. Ishte një vullnet i plotë i tyre, ata për mes një votimi shumë të hapur dhe dëshamir u morën edhe vendimet, u vendos që tryeza të formalizohet, të institucionalizohet, u zgjodh një ekip drejtues, u emërtua koordinator drejtuesi që më zgjodhën mua përmes votimit natyrisht. U vendos që çdo muaj do të jetë takim periodik i tryezës duke u fokusuar tek problemet kryesore të ditës që shqetësojnë politikën shqiptare dhe problemet e tjera që janë. Është një gjetje dhe ne jemi në rrugë sipër. Për të qenë të sinqert, ne nuk e kemi mbajtur brenda vetes sepse për dijenin edhe të televizikuesve tuaj se pak janë të informuar nga certifikimet e rezultateve në zgjedhjet. Ka rezultuar që në zgjedhjet e 2013-s janë 502.000 vota e 595 nga partitë të tjera jashtë parlamentare, duke përjashtuar PD, PSLS-i. Ndërsa në zgjedhjet e 2015-s janë 581.898 vota përtej PD, PSLS-i. Pra vullneti i 598.000 qytetarëve që kanë shkuar votime
është konvertuar jo, në një vetëm, portës tjetër. Jo, ata ka votuar për mua, po. E ke marrë ti pushtetin, vullnetin atyre e ke marrë ti. Kjo s'është drejt, nuk është demokratik. Ky është shqetësimi që ne e kemi kuptuar tashmë dhe po e artikulojmë edhe për ta bërë me dije dhe opinionin publik. Pra për te vullnetit që kanë dy ose tre forca, të cilët për të mos i quajtur manipulatorë, me vullnetin e tyre të plot, ata kërkojnë që të reken ato sistem që u bën mirë aty u vjen për shtat, ne themi tashmë ne kemi ndjesinë dhe po përgatisim një vizë sjellje të tillë, si duhet të reagojmë neve që një masë e tillë qytetarësh votuesish mbeten jo vetëm të papërfaqësuar, por edhe të neglizhuar nga tavolinat ku përgatitet marrja e vendimeve për të ardhmen e qytetarëve, se edhe ne në radhë të parë parasetimit drejtues politik të forcave, jemi qytetar, jemi familjar, kemi të njëjtat ndjesi së bashku edhe jemi edhe pjesë tjetër të qytetarëve. Sa mendoni që do të arrini në këtë iniciativë, zoti Abazi? Impakti i parë, për të qenë shumë i sinqert, siç u thash që takimi i fundit ishte datës 5, ne përgatitëm materialin, një deklaratë për media dhe një deklaratë që ja drejtuam, më falni, një deklaratë, po sakt, që ja adresuam Kuvendit të Shqipërisë, kryetarit të Kuvendit, sepse është institucioni bazë. Cili jorës të fish, dje ka shkruar një letër ku flet të ndërtohet një komision ad hoc për amendimin e kodit zgjedhor në kohën të dur. Dhe për dieni, pas Kuvendit, ja kemi adresuar Presidentit të Republikës, si faktor tashmë s'kemi pse i veshim gjërat i ka tashmë, ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasadorit të prezencës së SBE-s, ambasadorit të Bashkimit Evropian, një sër ambasadorësh të tjerë kryesor me peshë, si ambasadori gjerman, ambasadori francez, ambasadori të Mbretërisë së Bashkuar. I kemi adresuar vëzhguesve ndërkombëtar, vëzhguesve që janë të Odirit në Varshavë dhe vëzhguesve të tjerë vendor. Kemi bërë me dije këto institucione për problemet që ne kemi, natyrisht një pjesë të tyre i artikuloi zoti Nura, po për të përmbledhur, shqetësimet që janë dhe gjërat që ne duam të rregullojmë në Shqipëri ka shumë, nga të cilat themi që me një vullnet të mirë dhe pa kosto bëhet, kur vullneti ekziston mes dy palëve, kryesisht mënyrën e administrimit të zgjedhjeve, që edhe para 5 vjetëve u kërkua, madje u alokua një fond, u përdor nga ata që e përdorun, nuk i gjendet mënyra se si është përdorur, mbi 4.2 milion euro, që të bëhet një numrim dhe votim transparent i tillë, ose përmes votimit dhe numrimit elektronik, që artikulohet ende në disa qarqe, ose me njërës teknik dhe jo partijak. Tjenë të profesionet të lira, ashtu si e kujtoj e zoti Nura, që mund tjenë mësues, jurist, avokat, inxhinier, ka plot profesionet të lira, me kushtin e kemi thënë që ata duhet të njohin përgjegjësinë e detyrës që kanë dhe të mbajnë përgjegjësi për të. Kontratë, si çdo punë. Do të thonë që iniciativa juaj të ketë impakt, zoti Abazi, do doja të ndalsha tek zoti Nura. Kur i kam pas përpara në studio, që kam pas ftuar, do të them, ke deklaruar vazhdimisht që nuk është mbushur ende koha për të bërë analizën e qeverisë. Tashmë kemi hyrë në vitin e tretë të kësaj qeverisje. Si e shihni, zoti Nura? Unë e kam thënë fakt edhe në jeni akuar për kohën, domethënë është. Jo, kritika kam patur edhe në ato referenca që ju patën, sigurisht kam dhe sot kritika. Paktë në analizë time, në skanerin që unë i bëj kësaj qeverisje, më duket se e analizuam edhe opozitën. Edhe ne kur flasim në pikpamje institucionale, harrojmë që institucionet përbohen nga individ. Pra, individi është i rëndësishëm, veçanërisht në shoqëritë në zhvillim, siç është edhe shoqëria jonë. Dhe në këtë performancë, sigurisht unë jam i bindur që kryeministri, si kreu i aktual i kësaj shumice qeverisë, i dohen gjëra për të bërë më të mira. I dohen do të bëjë vërtet shtetin e së drejtës, shtetin e munguar të së drejtës në Shqipëri. Pra, rolin e drejtë midis qytetarit dhe shtetit. Do të bëjë vërtet funksional, si që tentoj dhe e bëri regjimin e energjisë elektrike, pavarësisht se me kosto dhe me kritika shumë të ashpra, e kam thënë në këtë studio, po e rithem që qofse do t'i bëjmë një analizë të përgjithshme të shpejtë asaj që bëri me sistemin e energjisë, ne në memorien kolektive kemi vetëm hallexhi që kanë paguar. Disa kanë vrarë veten, disa shkuan në burg, nuk kemi asnjë biznes të madh të penalizuar dhe të ardhur në vëmendje të publikut. Pra, në rast se ka ndodhur, është punë e dobët e qeverisë që ka bërë me dije. Po kështu, besoj që zoti Rama po e bën me dëshirën e mirë edhe eliminimin e ekonomisë informale.
Por në të dyja rastet, sipas analizës time, vullnetin e mirë ai nuk e ballafaqon me ekspertizë. Vullnetin e mirë ai nuk e ballafaqon me një studim të fatibilitetit të kësaj. Domethënë, duam të bëjmë, është një element i munguar institucional në një pjesë të shoqërisë, bëhet parimisht një studim, kush janë pikat më të dobta, kush janë pikat më të forta, ku duhet filluar, ku duhet shkuar në mes të aksionit dhe ku duhet shkuar në fund të aksionit. Këto gjëra mungojnë te performanca e Zotit Rama. Zoti Rama është e drejtë, duhet bërë dhe e bën. Dhe në fakt problematika dolën, ne i përmendëm edhe në fillim të emisionit, u tërhoq nga taksa e biznesit vogël, u tërhoq nga antifiskaliteti kundrejt biznes, kundrejt profesioneve të lira. A presim tërheqje të tjera? Me siguri do kemi edhe tërheqje të tjera, sepse ka një moment reflektimi. Gjërat nuk janë të kollajta, ti mund të kesh të drejtë, por duhet të di si ta imponosh këtë të drejtë. Dhe sigurisht ka dhe një element të rëndësishëm në raport me zonin Rama dhe performancën e tij qeverise. Ai thotë në vazhdimsi shteti ligjor, e kemi përmendur edhe herës tjetër. Në fakt ka shtet të së drejtë në shoqërinë demokratike, jo shtet ligjor. Në Itali është e sankcionuar me ligj. Shteti nuk mund të ndërhyjë individit në të drejtat minimale të jetesës. Në energjinë elektrike e merr përsipër shteti kur nuk ka individi. Në shëndetësi e merr përsipër shteti kur nuk ka individi. Është sankcionuar me ligj në Itali. Ne jo që nuk e kemi sankcionuar me ligj këtë gjë, po kemi raste edhe paktën në aksionin anti-ekonomi informale në vëmendje publike, përveç rasteve të fundit që duhen komplimentuar si Bankers Petroleum apo me ndonjë kompani tjetër të madhe, ne kemi vetëm berber të cilët kanë dalë tashmë të pafajshme me vendim gjykate, rasti i berberëve të cilët shkuan pas hekurëve, provuan burgun dhe ka dalë pafajshëm. Pamërsisht se nuk flitet shumë. Ka qenë një moment që gjykata i ka dhënë të drejtë berberit. Kështu që nuk ka pse të penalizohen këto. Është një është shumica e qeverisë është e majtë dhe parimisht në ideologjinë e saj duhet të interesohet për shtresat nevojë. Nuk duhet të interesohet për shtresat jo nevojë. Dhe po shohim, së fundi ka një vëmendje të goditjes së shtetit ndaj thamë Bankës Petroleum, është bëhet fjalë për shifrat e jashtëzakonshme, qoftë qeveria do të dojë të mbushi arkat e saj dhe ka një elefant përpara dhe ka 1000 në dihet në Shqipëri, nuk e di sa e saktë është, po 5% e shoqërisë ka 95% të ekonomisë. Dhe 95% e shoqërisë ka 5% të ekonomisë. Pse duhet marrë me 95% të shoqërisë? Merru me 5% që ka 95% ekonomisë. Kështu që ka tërheqje të kësaj qeverie. Pra kjo performancë ka qeverisë, ka nevojë për kritika të vazhdueshme dhe për fatkeq nuk duhet ta marrin, nuk duhet të jenë partizan ata që janë sot në opozitë, se tham kur i shohim janë ish ministra, kështu që nuk kanë moral ata ta bëjnë. Pam për shembull protestën e fundit për fukaralliku në B. Pa, a mund të analizoni drejtuese protestës që pasurie kanë? Shumë për tyre kanë maramonëse. Shumë për tyre ishë ministrave kanë maramonëse. Kështu që në këtë plan, ka nevoj për kritika qeverisë, po dhe kritika opozitët. Dhe sigurisht kritika partive të vogle që nuk janë pjesë e pushtetit, për të imponuar ato, që këj 500.000 votëshi të jetë pushtet. Zotja Bazi e kam i unë, si përfaqësuesi. Unë ju kuptoj natyrisht se dhe ne jemi të ndjeshëm sepse për ditë merremi me problematikat e qytetarëve ose të grupeve të interesit të cilët sjellin shqetësime duke menduar që është një port që jo qajm hallin, por mund të faktorizojmë element të problemit që ata kanë. Unë kam artikuluar ashtu si kemi qenë pjesë e studiove ndonjëherë një opozit që ka ndetur 8 vjet në opozit, ka patur kohën e mjaftueshme dhe të gjitha mundësitë dhe kapacitetet madje siç pretendon për të bërë një analizë ose një skaner të aktivitetit të qeverisë që ka përpara dhe në momentin që jepet rasti ose lufton që të marr pushtetin, vjen në pushtet, quhet e përgatitur. Se sa bukur tha pak më parë juve, a është e gatshme kjo opozitë për të marr pushtetin? 8 vjet ishin të mjaftueshme që kjo në momentin që fitoi zgjedhjet të ishte e përgatitur që me masat që do të merrte, me reforma të quajtur ose quhet si duash, administrimin dhe menaxhimin e vendit që do bënte, do të ishin efikase. Nga ana tjetër, një maxhorancë që ishte për 8 vjet në pushtet. Bëri mirë ose nuk bëri mirë shumë gjëra.
nuk mundet që brenda një viti që ende nuk ka ikur vlaga e atyre aktiviteteve që ka pas ajo, duke filluar nga tendera, nga investimet, nga problemet, nga politikat të ndryshme, sociale, ekonomike, tjere, tjere, që nuk duket, nuk është shuar ende efekti i koncesioneve dhe praktikave që kanë bërë ata, të pretendoj që këto që po bëhen sot që ende nuk jepet efekti i masave që po merren, që të kryqëzoj këtë majorancë sot me prash relative. Dhe ne të jemi të sinqert, dakord, kjo është për pjesën opozitës, për pjesën, për të dy palët, pjesë e qeverisjes. Unë pajtohem pjesërisht me zotin Nura, që thotë që janë disa masa, masa nuk janë reforma, se s'mund të jetë reforma jo, që zbaton ligjin për të mbledhur të ardhurat, ato që e shpërdoron, ose që e përdorë, si uji, drita, tek tyre. Është një masë që morë për të edukuar ose për të diktuar atë element, atë nevoj të ligjit, për të zbatuar se vetëm këshu mund të grumullojnë të ardhurat në mbajtë shteti. Sa efektive ishte ajo, përsëri pajtoj me zotin Nura. Unë kam thënë diku një artikulim për masat që ndërmorë për reformën në, të quajtur në energjetik, që mund të ndajshin fashot për para se të artikuloheshin, para se deklaroheshin, mund të ishin në tre fashë, fashot për, në radhë të parë duhet ishin për bizneset të mëdha, të cilët ishin debitorë, duhet të grumbullohej ajo sasia që ata e kishin pjesën më të madhe, të zbritej ke niveli i dytë që ishte fasha e dytë tek shtresa e mesme e cila e ka patur mundësinë dhe nuk e ka paguar dhe ende e ka mundësinë për ta paguar, dhe pastaj të zbritej ke niveli tjetër i atij personi që ishte në minimum jetik, pra kur juve e trajtoni ose shteti e trajton me një minimum 3.000 lekë, 4.000 lekë, sa është ndihma ekonomike dhe nga ana tjetër ai person nuk ka paguar energjinë e konsumuar, do të thonë mbetet fashua tek e cila shteti do tregohet social për të bërë dhe amnisti për kohë pas kohë, qoftë për vënesat, për gjobat, ose t'ia shpërndaj atë konsum që ka bërë ose debi që ka. Po, është aty. Po ata që u ndëshkuan, ju lutem, ndaj duhet ta bënte, u thashë, unë kam thënë para një viti, këtë kam artikuluar në një studio, duhet ta ndante në mënyrë të tillë dhe atëre do ishte shumë ndjesi e mirë e qytetarëve dhe do ishim të gjithë mbështetës për këto masat që morën, është një bazë e mirë edhe quhet vazhdim dhe plotësim një reforme të nisë në sistemin energjetik. Po kështu do themi edhe për probleme të tjera. Unë si drejtues i Aleancës, madje edhe si qytetar, kam edhe ndjesinë për plot probleme të tjera, të cilët për mua janë edhe shqetësuese. Problemi i dhënies së koncesioneve. Sa efikase janë koncesionet? Sa transparente bëhen koncesionet? Se dhënia me koncesion të pasurive të nën tokës që ka Shqipëria, të pasurive të mbi tokës që ka Shqipëria. Së fundi po jepen me koncesione edhe shërbimet. Më kërko, të kërkoj ndjesë, së në base edhe për audiencën, edhe të ardhmen e fëmijëve, të brezave që vinë nga mrapa, shërbimin që do marrin ata, ne e kemi të shitur që sot. Nëse kjo bëhet pa transparencën e plot, të plot, të detajuar madje me gjithë gjërat, mbetet për në vlerësimin tim, rasti i skanerit të karburantit. Ka plot probleme që janë të shërbimeve dhe gjëra të tjera. Ndaj po them që a jemi të vetëdijshëm që të gjitha masat që po merren janë drejtimin e duhur? A duhet të presim se dakord, 2 vjet e para kaluan dhe themi që 2 vjet e para u deshën që të rregulloni, të kolodoni disa element, masat që nisën e tjera e tjera. Në vitin e tretë të qeverisjes duhet të jetë viti që duhet tregohet ose duhet të jepet ai impakt për ato masa që janë marrë, sa efikase janë ato dhe kush është pritshmëria e tyre që në mbyllje të mandatit po të bëhet një bilanc për ato masa që u ndërmorën me një afat të mesëm që ishin për 4 vjet, po realizohen me një pritshmëri 80%, por realizimi është 60%. Pra atëre jemi shumë më pranë atyre realiteteve që ne po i përjetojmë duke mbajtur edhe koston për shkak të masave ose reformave që po ndërmerr qeveria. Natyrisht me një ide, si që tha e zotin Ura, të kristalizuar nga dikush, se do tjetë më mire nesër mja. Unë edhe një shqetësim që e kam thënë, base dhe në vëndet tjera, është problemi i administratës në Shqipëri. Unë i përkasat i brezi që kemi një eksperiencë nga e kalora, kemi mësuar edhe nga përvoja, së paku për anën profesionale. Administrata nuk të ndosë që të bëhet për një vit, për 2 ose për 5 vjetë. Administrata është palë se një shteti. Administrata mbron qytetarin dhe interesin e tij me problemet e tjera që ka, nga të gjitha ndodhit që ka. Nëse ne administratën e depersonalizojmë, e ndrojmë pa kriter, e mbrojmë njerëz në vende pune që nuk dinë ç'i detyra do kenë, nuk arrin dot të kuptojnë se ata duhet të marrin me përgjegjësi detyrën në dorëzim dhe duhet ta dorëzojnë po me përgjegjësi në moment ose për shkak të arsyeve duhet ta lënë detyrën. Kjo për mua është një shqetësim. Është shumë e prekshme për nevojat e qytetarëve shqiptar, duke filluar që nga nevojat e shërbimit që kanë,
të pritjes, të përcjelljes apo dhe të zgjidhjes të një problemi jetik për momentin që ka shqiptari kur ndesh me zyrat e administratës për të mos fol pasaj me të drejtat që i takojnë për te atyre edhe humane për të takuar me njerëz të faktorë. Zotë Vazi, më doli natyrshëm tek çështja ime e fundit, folët për të nesërmen. Kush janë pritshmëritë tuaja si parti, domethënë qoftë për zgjedhjet e parakoshme, që ndoshta mund të jenë zgjedhje parakoshme ose qoftë për zgjedhjet e 2017-s. Dhe në cilën anë doni të pozicionuar ju? Ne si grupimi forcave politike jashtë parlamentare po përgatisim edhe manualin, një paku të tillë që nga hapat që duhet të ndërmarrim që do të jenë ideor, programor dhe deri tek reagimi që duhet të bëjmë nëse në forcat kryesore do të miratojnë një kod zgjedhor të tillë me këto tregues që është tash, ose edhe më radikal duke kujtuar që mund të jenë probleme të primit dhe të tjerë. Ne po përgatitemi për këtë sinqert. Kjo masë e madhe mbështetësish tanë, tashmë pa dallim se cila parti që kemi dallimet programore me njëra tjetra, por kur takohemi në një pikë të përbashkët kë, zgjedhje me standarde që të pranohen nga të gjithë qytetarët shqiptar dhe subjektet politike. Pra jemi shumë të ndjeshëm te kjo pikë, ndaj u thash artikulimet janë për të bërë bashkë, për të gjetë një vijë sjellje të tillë, një mekanizëm se si do të faktorizohemi për të treguar që rreth 500.000 qytetarë shqiptar votues, jo qytetar vetëm, ose 300.000 votues shqiptar të ngelen të papërfaqësuar në nivelin vendimarrës. Ne po përgatitemi për këtë, jemi optimist. Reagimi që erdhi dje nga kryetari i parlamentit për të thënë që është vonë nesër për të krijuar komisionin e reformës zgjedhore, ne kemi kërkuar që për shkak të numrit të votave që kanë partitë jashtë parlamentare, të kenë përfaqësuar si detyrë të komisionit, jo të jenë thjesht të implementuar në komision për të qenë një zë, por të kenë mundësinë të argumentojnë ato problemet që adresojnë mbështetësit e votuesit tan, të jemi palë me ata. Natyrisht ne do kërkojmë që të jemi edhe shumë të vëmendshëm nga faktori ndërkombëtar për të qenë sa do të respektohen dhe zbatohen kriteret që kanë përcaktuar në raportet e OSBO-dirit për të gjitha zgjedhjet së fundmi në zgjedhjet e 13-së dhe të 15-së, sepse nuk ka kohë më të themi që po kalojmë edhe këto zgjedhje duke pranuar standarde sikur quheshin zgjedhje të lira dhe të ndershme, madje edhe për shkak të nevojës së respektimit të reformeve të tjera, pa kaluar me zgjedhje të standardeve të nevojshme, siç ndodh në vendet evropiane që ne aspirojmë të jemi pjesë e tyre, ne nuk duhet të gënjejmë veten se do të afrohemi në dyert e Evropës ose do të jemi thjesht si vëzhgues dhe periferik qytetar periferik, kur nuk do të bëhemi pjesë e Evropës. Ne po përgatitemi me të gjitha variantet, mbështesë edhe deklaratën e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, që edhe ai u bë pjesë e mbështetjes së nismës së kryetarit të kuvendit, po presim dhe reagimet e grupeve të tjera parlamentare, duke kujtuar një gjë që për të bërë një reformë zgjedhore së paku duhen 9 muaj. Ju vëmë me dije se ne kemi afruar edhe grupin më të mirë të specialistëve, të ekspertëve të proceseve zgjedhore që ka patur Shqipëria për këto 25 vjet. Ata nuk janë bërë palë me ne, por janë bërë pjesë e procesit së bashku me ne për të nxjerrë një produkt që është realisht më i miri nga produktet që është artikuluar deri tash nga segmentet ndryshme të politikës. Gëzinuara, pritshmëritë tuaja? Pritshmëritë, nuk e di, në qoftë do flasim për zgjedhjet parakoshme, unë i rikthem edhe një herë komponentit individ. Duhet bërë analiza se cilit nga individet politik, ne e dim shumë mirë është publike që politikën e kontrollojnë pak duar. Më thënë maksimumi janë 4-5 veta ata që janë vendimarës, ndaj partitë vogla kanë betejën akoma dhe më të ashtë për politike, për të imponuar dhe ato. Qëse do themi a intereson bashës zgjedhjet parakoshme, unë besoj që i intereson, sepse karriera e tij politike do ballafaqohet me zgjedhjet politike të 2017-s, të cilat në rast se i hum, dhe garanci Basha nuk jep dot përfitore, Bashësi duhet të tërhiqet nga politika, të tërhiqet nga kryetari i Partisë Demokratike. Dhe sigurisht atë ta zëvendësoj është krejt normale, krejt dinamike, krejt me standardet europiane. Kështu që Bashës mund të interesojnë zgjedhjet e parakoshme, se sido që të jetë rezultati, nuk do të ketë presionin për të tërhequr nga politika me zgjedhjet e parakoshme dhe do ketë shanse për të vazhduar karrierën e tij dhe sigurisht shumë të gjatë pastaj. Unë besoj që zgjedhjet nuk i interesojnë as vetë Berishës,
se e Berisha, po si pas mendimit tim në analizë politike, është interesuar për zgjedhjet parakoshme, edhe nuk është interesuar. Fakti që nuk është aq dinamik kur duhet. Po, un kam përshtypjen se ka një brenda Partisë Demokratike ka dy linja. Është linja e Bashës që po do të forcohet dhe linja e Berishës që nuk po do të dobësohet. Nuk është e pamundur roli i Berishës të shmanget nga Partia Demokratike. Basha po bën të mundurën që ta bëjë këtë gjë. Berisha, t'jeni të sigurt, e ka thënë publikisht që kur të vdes do ta lër politikën, nuk ka për ta lënë përpara, ta haroni gjë të tillë. Po punon siç ka punuar në këto 25 vite në raport me pushtetin e tij politik në mënyrën më të mirë të mundshme. Kjo nuk do të thotë se ka qenë gjithmonë në të mirë të shoqërisë, por pushtetin e tij politik e ka menaxhuar shumë mirë. Kështu që Berishës nuk i intereson gjëja e parakoshme, i intereson 2017-a. Dhe kam përshtypjen se po mendon kush do ta zëvendësojë Bashën. Analizë politike është. Nëse i intereson Ramës gjëja e parakoshme, unë besoj se po. Por nuk besoj se ai ka guximin dhe kurajën politike për ta bërë. Nuk e shoh të qartë në një gjë të tillë. Aty të intereson gjëja e parakoshme dhe pse jo të dalë më vete me Partinë Socialiste. A do jenë solide majoranca? Folet gjatë për opozitën. Po, majoranca do jenë solide në zgjedhjet e ardhshme? Majoranca i ka demonstruar publikisht divergjenca që ka. Po pra, i ka demonstruar një, fakti që e merë iniciativën në i kohë që po diskutohet një nga reformat më të rëndësishme, si që është reforma në drejtësi. Kryetari i parlamentit, pavarësisht shkakut, ne interpretuam si shkak pasoj, pra kërkesa që i kanë bërë 30 sa parti politike, po performanca e tij tregon që ai ka interesa të ndryshme nga ajo e qeverisë, të garantojë që Rama as nuk e ka ndërmendur gjë të tillë, kodin elektoral. Sepse merret me pushtetin, zoti Meta duke drejtuar vetëm legjislativin edhe pushtetin partinë e tij që e kanë në kontroll plot, ka mundësi të bëjë edhe tilla gjëra. Por ka nuhat dhe diçka tjetër. Nuhat që po punon për llogaritë të vet Rama, që nuk është e njëjta llogari dhe korrespondencë me llogarinë politike të zotit Meta. Kjo janë një sër faktorë që majoranca, po ajo që i mban me sa duket është më e fortë. Do të thotë kjo gjë zotit Nora? Jo, problemi është ajo që i mban bashkë është më e fortë se ajo që i ndan. Tieni sigurt që deri në 2017 do të jenë bashkë, sepse pushteti është gjë më e rëndësishme për një politikan. Dhe ata i mban bashkë pushtetin. Sepse po u prishën, pushteti nuk dihet nga shkon. Më sigurt e ka Meta se nga të shkojë pushteti se sa Rama. Se Meta është i gatshëm, ka treguar, ka demonstruar që ditë lëviz edhe djathtas, që për qeverisur, ka qeverisur edhe djathtas. Rama nuk mund ta bëjë gjë tjetër, është folur edhe për një aleancë PD-PS për të eliminuar politikisht partisi LSI-a, por nuk ka ndodhur kura, ju garantoj që nuk e te kalon do të vetë vetën, asë Rama, asë Basha për ta bërë një gjë tjetër. Kështu që kotë shqetësohet Meta, si pas meje. Kështu që në këto plane, si pas asaj që sa po bërë në mënyrë logike në analizë politike pa ditur fakte, unë besoj që ne do të shkojmë, pavarësisht se Basha do të shkojmë në zgjedhjet parakoshme, ne do të jemi si pas ligjit në 2017 në zgjedhjet politike. Për para, nuk janë gjasat, nuk janë forcat, raportet e forcave kundrejt tyre. Pyetja e fundit, zotë Abazi, në cilin krah do jetë Aleanca Demokratike? Aleanca Demokratike, HPR është në krahun e Majtës. Çështje krave ka ndodhur në Shqipëri për shkak të po shkoj, se s'kam ku të rreshtohem, për shkak të ligjit zgjedhor që ne e thamë. Se sa arsye ka për të qenë një majorancë kaq e madhe, ose për të qenë një majorancë ka plot gjëra për të vlerësuar. Jem vetëm tek analiza e zotit Nura që tha që i intereson Bashës dhe ky është një bonus quhet fitore, nëse opozita arrin që ta fusë vendin e zgjedhjeve parakoshme quhet një fitore. Është një prag që quhet ka fituar. Nga ana tjetër majoranca e sotme për motivin e ardhes në pushtet përdori gjithçka dhe bëri një lidhje kaq të fortë me PSLSI, mbasi dikuat e kurisë të forcave të tjera politike, dhe tashmë ata po bëjnë llogarinë se çka gabuan ose çka nuk shkoi mirë, dhe të dy që janë brenda majorancës po përgatiten për element se si mund të forcohen ose si mund të mbajnë pozicionet që kanë. Në analizën time, unë do të thoshe që
zgjidhjet duhet të shkojnë në mënyrën e tyre normale, ndaj thash, përpara se të rendim për të bërë zgjidhjet parakohshme 6 muaj ose 1 vit, le të lëm kohë vetes maturin, problemeve që kemi përpara, të miratojmë një kohë zgjedhor që unë uroj që tashmë të ketë vullneti plotit gjithë palëve që ta provojnë se sa janë, për të thënë që edhe për të shpëtuar një herë mirë, se thonë që në Shqipëri ka shumë parti politike, diku artikulohet 60, 80, 120, 125. 75 janë regjistruar komisionin qendror. Si duhet të mbeten kaq? Pra unë ja kam kërkuar edhe kryeministrit të nderuar, i kam thënë edhe para këtyre zgjedhjeve dhe edhe më parë kam artikuluar në 23 prill të 2012-s të bëhet një proces zgjedhor i ndershëm, i pranuar, i drejt, do shikoj se cila nga partitë që ja vlen të vazhdojë me një pjesë të mbështesëve apo duhet të rriqet të inkorporohet në parti tjetër ose të bashkohet me dikë tjetër për ato probleme që ja mendon se duhet t'i ndjek. Në kushtet të tilla them që duhet të lëm kohën të plotësohet deri në mandatin, duke rregulluar nevojën e rregullimit të këtyre gjërave për të vajtur me një kohë zgjedhor të pranueshëm dhe me standarde të paktën që të themi që bëmë zgjedhje të ndershme. Dhe ju garantoj një gjë, mbas zgjedhjeve do të minimizohet numri i partive që në zgjedhjet e tjera të radhës do të jetë ato parti që ndjehen veten që po kanë alternativa të tilla, kanë kolaboruar ose rregulluar ato drejtime që kishin të tyre dhe ja blej që të jenë pjesë konkurruese se çdo parti politike që në momentin që formohet ka një mision dhe misioni i saj është duhet të prek ato element nga interesi qytetari deri tek pjesa e pushtetit për të përçuar ato element, ato nevoja që ka qytetari. Mendoj që nuk do të ketë dhe misioni i aleancës është që të jetë një zë jo i fuqishëm, por të jetë pjesë programore edhe në qeverisje për interesat e mbështetëve të saj. Zotja Bazi, zotë Nuro, ju falenderoj që më kishe sot në emision. Ju falenderoj për ftesën që të bëjmë me dije edhe programet e pjesë e problemeve që ka Aleanca Demokratike për ndjesinë e qytetarëve. Falenderoj. Falenderoj edhe një herë. Të nderuar të shikues, ky është këmbëdhëshim për sot. Ishim me gazetarin Artur Nura, njëkohësisht botuesi i përqasja.com, si dhe kreun e Aleancës Demokratike zotin Eduard Abazi. Në fokus të emisionit sotëm ishte protesta e opozitës, reforma zgjedhore, si dhe analiza e qeverisë. Unë le ta takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.